Festivali ndërkombëtari filmi Tynesha në Fran është gati me nisjen e edicionit të 14. Në lidhje me këtë festival, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë kolegën tonë Besiana Mulaj, e cila është në Kino Armata, gati e do të zhvillojë një intervistë për të ne dhe në disa detaje. Besiana, mirë mëngjes. Mi mëngjesi edhe për ju në studio dhe për gjithë shikuesit tanë, po atëherë sot në orën 18 do të filloj edicioni 14 me radhë i festivalit ndërkombëtar të filmit Tynesha në Fran, mirë po për të na treguar edhe për gjitha detajet e tjera të cilat sigurisht janë do të jenë të rëndësishme të këti festival, unë tu kam të ftuar drejtorin artistik të Kino Armatës, Shkëlqen Sulejmani. Atëherë zotë Sulejmani, mi mëngjesi. Mi mëngjesi. Tashmë ky festival është bërë edhe tradicional, gjatë këtij viti është edicioni i 14, mirë po cilat do të jenë risitë e këtij edicioni? Ky çysh e thellë atë, ky është bërë tradicional sepse është edicioni 14 që shënohet. Risitë e këtij edicioni është, me thonë kështë figurativisht, përshtatja e rregullave Covidit. Sepse nuk kena mujt me realizu qysh është kon plani dhe aktivitetet për cilëse të filmove dhe njerëzve të cilët kanë shprej interesin me qenë pjesë marësin në këtë festival. Si do që tjetë, kjo festival po shënon edicionin e 14 me një program të pasur të filmove vendore dhe filmove balkanike në tërkontarë. Kë edicion do të filloj sot në ora 18 për të vazhdu deri në 22-tin të djelën në ora 22. Për gjatë këtyre ditëve do të kemi disa filmat që do të shfaqen në filmat e metrazhit të shkurt, metrazhit e gjatë dhe filmat e të dokumentar. Do të ketë më shumë filma vendor apo janë përzgjedhur më shumë ata ndërkombëtar? Ideja e festivalit po foli jo me dy vitet e fundit, sepse dy vitet e fundit, vitin e kalum kena majtë edicionin e 13, edicion këj cili është në bajt online, ka qenë edhe është ideja me prunë filma të jashtit, ndërkombëtar, që do të ketë një provojnë më ndryshe për komunitetin artistik dhe për publikun. Kjo është një qëllim i festivalit që është mbajtë edhe në tren, për shembull, kena shfaqë filma dhe ka karakterizu këtë festival, shfaqja filma në tren për vitet e tjera. Këtë vit nuk kena mujtë me realizu për arsye të pandemisë dhe këtyne rregullave, por e them me plot kuptimin e fjalës që më shumë kena filma ndërkombëtar, filma të jashtit. Cila tema trajtohen kryesisht në ata filma ndërkombëtar? Nuk kemi një temë të caktuar që trajton festivali, sepse nuk e kena kopizuar dhe nuk e kena minimalizuar, edhe pse është në këtë rast minimizuar materia e këtij festivali, por nuk është për qëllim të shprehjeve artistike, por është me qëllim të përhapjes së Covidit dhe këtyre gjërave që po na përcjellin. Nuk kemi një saktë një kategori ose një temë të caktume. Kemi realisht vlerësoj filma të nivellit artistik, autorve të ri të cilët me veprat e tyre dojnë që të publikojnë në gjitha vendet. E kjo është një mundësi e mirë edhe për njerëzit artist të ri vendore dhe të jashtë që dojnë mi publiku veprat e tyre edhe me hyjë në një konkurencë si që është festivalit Tynesha në Fran. Oshtë nivelli konkurusë, do të ketë shmime për filmin matë mirë, filmin regjisorin matë mirë, aktorin, skenografin, këtë skenarin matë mirë e me radhë. Dhe filmi dhe shmimit që është i përhershëm shmimi Tynesha në Fran që jepet një presë artistike. Gjatë vitit të kaluar e përmendët që keni qenë të detyruar për shkak të masave kufizuese dhe mbrojtjes ndaj pandemisë që kë edicioni 13 dhe mi vitit kalum të mbohat online. Sa arritët të ketë sukses, sepse dhe për juve sigurisht e mbajtja një festivalit të tilë, me për masat të tila mbajtja e ti online ka qenë një përvojë e re. Sa arritët të ketë sukses?
mbajtja e një festivali të online që nën një edicion që shfaqen filmat i adresuar një publikut të mui me thonë edhe ma të gjerë. Aldin se kina pos bajegi e shiku shmerini këtë festivali, këtë edicionin online, por qa e mangësën edhe Eleni Mango është ndjenja që kryohet në festival. Festivali nuk kryohet vetëm për mimoj me shfaqë dhe filma. Festivali kryohet edhe ka lidhje emocionale për njerës që morën pjesë në festival, për shikust, për ekipen, realizuse, për gjitha ta njerës të cilët i janë të involvun direkt ose indirekt në festival, është një lidhje emocionale, presin provoja të reja, presin shoshni të reja. E kjo është qëllimi dhe kjo është efekti ma i madhë një festivali, qëfar të qoftë festivali që organizohet. Kjo emocionalisht që thashon edhe kjo lidhja nuk ekziston në sistemin online. Por festivali realizohet, juria bën punën e vetë, filmat e shfaqen, ka lidhje direkte me regjisor, me ndarje e qmime, pa me tal kështë është pak e ftafta. Nuk e më hoj që edhe si vjetna do të kemi një kanal online, sepse këto regullat e reja që u lansun tashmet 20-in, këto na pamunsojnë realizimin edhe në atë pik dhe risat na kena mundu me realizu, sepse të gjitha ta njerë që cilë të dojnë me orë me po festivalin, do t'jen të pajisën me një për dokumenta për vaksinën dhe të jenë ose me test PCR ose një test 42 orë që kja e pamunësën dhe drejten me thonë na nuk kemi shumë atë nivel të organizimit, këshëm organizume me institucionet e shëndetësisë që ta bojnë një laboratatë dhe të bojnë një testet të me po filmin është një punë shumë e modhe nëse vim në atë pikë, por i lusëm të gjithë njerëzit të cilë të dëshirojnë me po filma, me po festivalit, që të respektojnë regullat, mbajtjen e maskave, testin, do t'jenë dikush nga vullnetare që në fillim të salës do të bëjë vlerësimin e shikuzve të i respektu këto regla, edhe të realizojmë këtë edicion në këtë gjendje ju të përshtatshme për një mbajtjen e festivalit. Njëjtën kohë do të kemi edhe një kanal online të cilët të çdo film që shfaqet mrena në kino do të jetë edhe online për shikues tjerë. Sa ka nga përvoja juaj, sa ndikoj edicioni 13 i vitit kaluar i këti festival që mbajt komplet online, që ndoshta të rritet a entuziasmi dhe interesimi i gjithë publikut që të vinë edhe fizikisht a njekin këtë festival? Unë e tham me përgjithësi, sepse këto vitet e dinë edhe të që shkina kalu, këto vitet e vitin e kalu me dhe këtë vetë. E çdo event që po organizohet, qoftë edhe festival edhe natyra tjera, njërzia për respektojnë ma shumë. Muj me thonë është ta dheri kohën kur ka qenë para pandemisë, ka pas fillu mi hu pak vlera organizimeve dhe gjana tila, po në momentin kur na e pom që po moj ka me ndodhë një gjo që na nuk më shumë organizu një event, ose një festival, ose një diçkat e til, ta është njerëzit pepresin ma mira, pepresin ma me dashni edhe me emocion këtë qështje të një organizimit, jo vetëm, s'po foli vetëm për festivalin në Hyneshan Fran, po po foli në përgjithësi një aktivitet. Nështë ta një përfitim i vogël i pandemis në aspektin artistik? Oshtë realisht, është kjo, është një përfitim në gjitha fushat, jo vetëm të artit, që pandemia e ka tregu rëndësin e gjdo organizimit. Për neve si organizatorë dhe udhëheqës të këti festivali, normal që është shumë rëndësishme, të edin mirë që për me bo një punë, sa do të vogë që është, do të një organizim, për me bo një intervjist në këtë nivel, do të një organizim. Një festival që ka përmi 20 filma dhe ka një ekip 20-30 personat të cilë të punojnë me qëllimi për një shfaq filmin, edhe me jep diçka publikit, është organizime dhe karën dësi
Në njëjtën kohë, besoj që është duke vlerësuar edhe për anën publike. Atëherë, nëse nuk e keni kështu top sekret, a mund na tregoni për gjithë filmdashësit se me cilin film do të filloj gjatë këtij viti ky festival? Ky festival do të filloj sot në ora 18, siç e thashë më herët, dhe do të filloj me filmin e Pierre Filmon, një regjisorit francez, i cili do të jetë edhe prezent në festivalin tonë, sepse ne kemi edhe me gjithë këtyre kushteve, kena botë mundshme të kemë disa musafirë ndërkombëtarë prej Shqipërisë që do të jenë pjesëmarrës në festival. Atë zotë Sulejmani, ne falenderojmë për gjitha këto informata që ndodhat për neve dhe ju urojmë që ky festival të shkojë mbar me gjithë këto masat kufizuese të cilat tashmë veç janë publikuar dhe nga institucionet shëndetësore. Faleminderit juve për përkrahje mediale, ju ftoj të jeni prezent, të shihni filmat dhe punën si se do të organizohet ky festival gjatë këtyre ditë. Faleminderit shumë. Atëherë, si që kuptuam edhe nga intervista, masat kufizuese janë, mund të themi që goxha të rrepta, të gjithë ata që duan të shkojnë të ndjekin fizikisht festivalin, duhet të kenë një dëshmi që janë të vakcinuar dhe duhet të kenë, dhe po ashtu duhet të jenë të pajisur me testin i cili e konfirmon nëse janë apo nuk janë negativ, e i cili vlen për 2 ditë pra. Dhe për gjithë ata dhe njëherë po e përmendim që ky do të filloj sonte në orën 18 dhe do të zgjatë për 3 ditë. Gjithë ata që duan filmin, sop atër edhe njëherë po e themi që sonte ju pret edicioni 14 i festivalit ndërkombëtar Hynesha në Flan. Faleminderit shumë për gjitha këto informacione që ndave me ne dhe me shikuesit e programit Mirëmëngjesi Kosovë. Program ky i cili do të vazhdojë edhe për 30 minuta të tjerë në vazhdim, pas pak do të jemi me edicionin tjetër të lajmeve atë të orës 9. Ju qëndroni me ne.